Unë jam i bindu që ti nuk e ti nasku je. O, je në parlament. Deputetit Selmona i poflet. Edhe nuk e di a keni ma njerëzi la. Kush ja shkruaj ti këto që i lexoj replik? Kjo flet me porosi. E normalisht sa do që duket tema shumë e fokusuar, gjendja shëndetësi, po na prej gjithve. Farë forme të drejt për drejt ose indirekte, na mund mos jemi mjek, mund mos jemi njerëz të që punojmë në shërbimin shëndetësor, por jemi pacient. Ose nesër, pas nesër e kështu me radhë. Do të ndaj një përvoj personale, para 13 vitesh, me zotin Haxhi Avdyli, po kemi qenë në pozitat ndrysh tjera. Unë kam qenë aktivist i shoqënisë civile, zoti Avdyli ka qenë mjek edhe ka qenë udhëheqës i një organizate qendra për ulëmtime shëndetësore. Dhe të maja dhe kurs nëse doni, dhe parasi. Se të kom pa në disa skeqe që nuk din mirë, kështu që të maj kurs. Edhe mos sepse jam ka... Respekt për një tjetërin, ju lutem. Jam ka flas... Qetësi. Edhe, për nuk përdina e qa po du me thonë. Dhe e kemi pas, e kemi draftu një dokument. Dhe qëfa, si jo qujta i dokument? Kosova pas sigurime shëndetsore deri kur. Dhe më përflas para 13 vitesh. Dhe besojmë një ndërrum kolek dhe bëdet me marrë me lezu sot atë dokument, që ka qenë autor zoti Avdyli, edhe kemi punu bashk, po me pjesën më të madhe dhe kontributin e zotit Avdyli, sot me lezu është njëti, do më ka shumë vlerat njëta. Problemet e njëta, shqecimet e njëta, qështet e njëta, dhe mungesa e adresimit politik. Unë nuk po tham që kjo qeveri e ka fajnë kërësorë pëse s'ka sigurime shëndetsore kjo vend. Problemi është që unë nuk po e shohas në horizont, sepse ministri, sa në dëgjova une me vëmendje, tha, po si me fillu procesin e sigurime shëndetsore kër nuk janë përmirësu shërbimet? Po të lutem brema, të lutem... Zonja Matoshi, ju lutem, deputetit Selmona i poflet. Po si jem këtu profesor, jam talent që ju ma i hojzoj. Eja fol. Po mos. Edhe... Ju lutem, zonja Matoshi, këtu ka regula në parlament dhe nuk mune kështu më ndërhy deputetit. Vazhdo, zonja Selmona. Do më thonë, unë e këtë histeris për kuptoj, zoi, më falj për sërë. Nëse, ta është më vje ketë që dola prej temës, për nëse je vedishme, ku je, qëfar mandati ki, për best, nuk ta kësha, unë jam i bindu që ti nuk e ti nasku je. O, je në parlament. Edhe ministri i shëndetësisë tha që... E di qytetarë që nuk për të ndëgjojnë dhe më duhet me a thonë që këtu e kemi një person që ka zgjedh kakofonin edhe aktrimin në... Po, është kam pengon me e full, edhe jo për me bë politikë për këtë vend. Ju lutem, zonja Matoshi. Kryetar, unë i duhet 5 minuta shti. Po na e pa mundësoni punën. Ju lutem. Mirë, vazhdoni. Për këtë qardhi. Partia nga vjen ka përgjegjësi për gjithë ngecjet që ka ndodhë në shëndetësi. Qa keni dit me bo ju LDK edhe ju PDK, na e kemi provu në trupa ton, të fmive ton. Nuk e di qysh keni kurajo me fol bash qështo qysh po falni. A e dini sa mira familje kam vujt keq përdorimet e juve. Është fakt. Nuk keni ndjeshmëri edhe nuk e di a keni ma njerëzi lak. Të nderum kolegë deputet, kaq, faleminderit.
A, kundër replikë zoti Selmonaj? Jo, jo, vetëm zoti Selmonaj ju ka drejtu, ju tjertë s'keni drejt. Urdo? Faleminderit kryetar. Oshni, osh shumë interesant. Se zakonisht njëri kur don me marr fjalimin, po me kur don marr fjalën e ka të shkruar me fjalimin. E replika dhe kundër replika nxiten aty për aty. Kush ja shkruaj ti këto që i lexoj replikë? Domethënë kjo flet me porosi.